Gjua Shqipe vazhdon të në përkëmbet në disa komuna që udhëhiqen nga kuadro maqedonase. Ajo duket se po paraqit penges për dikë ku në thuaj se të gjitha tabelat rrugore të vendbanimeve që gravitojnë në komunën e Gunocit. Mbishkrimet në gjuhën Shqipe janë vandalizuar, shkaravitur dhe mbuluar me ngjyrë të zezë. Shqesues mbetet fakti se tabelat rrugore në gjendje të tillë qëndrojnë prej disa muajsh, ndërkohë që askush nga autoritetet e komunës së Jegunocit nuk e shikon të arsyeshme pastrimin e tyre ose vendosjen e tabelave të reja rrugore me mbishkrime edhe në gjuhën shqipe. Kohëve të fundit në disa fshatra të komunës së Jegunocit, vërehet se tabelat udhëzuese në disa vendbanime me shumicë maqedonase janë dëmtuar. Gjegjësisht, mbishkrimet që janë edhe në gjuhën shqipe në tabelat dhe shenjat udhërrëfyes të komunikacionit. Në rajonin e fshatit Vratnicë të komunës Jegunocit janë shkaravitur, janë fshirë, janë vandalizuar nga persona të panjohur, gjegjësisht vandal të cilëve siç duket ju pengon gjuha shqipe dhe vendosin që ta mbulojnë ose ta shkaravisin atë pasi që në këto tabela mund të shihen vetëm bishkrimet në gjuhën maqedonase. Ndodhimi në territorin e komunës së Jegunocit, konkretisht në fshatin Vratnicë të kësaj komune, fshat në të cilin jetojnë banorë të nacionalitetit maqedonas. Ashtu edhe siç mund të shihet prapa meje, mbishkrimet e shenjave të komunikacionit në këtë fshat, të cilat janë në dy gjuhë, në gjuhën shqipe janë dëmtuar. Në ndërkohë, kryetari i komunës së Jegunocit nuk ka qenë i kapshëm për prononcim lidhur me këtë dukuri, dhe në këtë komunë ka njoftuar se i njëjti është në udhëtim zyrtar dhe pas të hënës do të jetë në punë. Kjo dukuri ndodh pothuajse në të gjitha qytetet ku zbatohet dy gjuhësia, por më së shumti është e pranishme në vendbanimet maqedonase, e cila dukuri kohëve të fundit është vërejtur edhe në rajonin e komunës së Jegunocit, gjegjësisht përgjatë magistrales Tetov-Jazhinc, rrugë kjo e cila lidh edhe Maqedoninë me Kosovën. Në këtë pjesë të magistrales Tetov-Jazhinc, përkatësisht prej kur përfundon territori komunës së Tarcës dhe më pas vazhdon territori komunës së Jegunocit, ku janë fshatrat Bellovisht, Vratnicë, Staroselo, Rogaçev, fshatra këto me shumicë etnike maqedonase. Ndërkaq që në fshatin e Proshten tabela në hyrje të këtij fshati nuk duket as pak dhe e njëjta është mbuluar nga drujt. Banorët kanë kërkuar që e njëjta të rregullohet.